Apo jemi sërish, apo jemi sërish dhe jeni gati tani për të parë videon më emocionuese që mund të shihni ndonjëherë. Jemi gati, po jo dhe as gati në fakt për të prekur dhe emocionuar që në pikë mëngjes. Është e pamundur. Ndjekim një video surprize, themi në kushte totalisht të vështira sepse nëna e personazhit që ne kemi të ftuar ditën e sotme në emision ka qenë në spital dhe ka bërë një le të themi një ndërhyrje, po, dhe totalisht në kushtet e spitalit shkon djali dhe i bën surprizën. Dijem. Sa e bukur, shumë e bukur. Emocionale. Kam qenë një dy herë, nuk kisha shepë në qapram, me thënë drejten, po ti përshëndesë, unë e djeqë do ishte vetëm Ladi Rista ditë në sotme, por bashkë me nënë e ti, mirë mëngjesi, mirë se erdhët. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Jesi. Uroj në rrasë parë, ti jeni mirë me shëndet. Faleminderit, gjithashtu dhe për jute. Faleminderit, dhe që në gjani, jeni kopja e njëri tjetrit. Jam djali madh, prandaj. Si e ka emrin? Si e ka emrin nëna që ti thrasim ta mamë në emër? Kristina. Kristina. Au, nëna Kristina, mirëmëngjes, edhe siç e tham dhe më parë, shpresojmë ti jesh mirë dhe çfarë emocioni ke ndier në momentin që ke parë Ladin duke hyrë tek dera? Kur kam parë Ladin që u mangjeva. Mallë nënë, si themi nga përra. Më shëroj plagët komplet. Edhe undjeva jenë shumë e lumturuar nga fëmit të mi. Faleminderit Zotit. Ta ndjen të zemra që a i do vinte të takonte në spitalin, nëna Kristina? Se dhe reagimi jote? Ma ndjen të zemra që do vinte. Nuk e vëndë. Sepse kam tre fëmijë me Zotin, falenderoj Zotin. Po ndërkohë kam tre fëmijë, jam shumë nën e lumtur. Patjetër. Ndërkohë Ladi ti shkon i bën surprizën në kushtet jo fort mira për nënën tënde dhe ajo me rakun e vetëm pasi të përqafoi ishte bluza jote që ishte lagur nga shiu. Po. Tenë nga sa Faenza në Itali. E bëm në këmë situash atë rrugën për të skitali, se nuk ishte edhe është atë mbuza zhjo. Edhe në atë konë atë një shqipë, një shqipë të mërshëm. Edhe tha vlajë se me jetë në atë video, ato meritat i ka gjithë vlajim. Për atë që ka praj për nënën ti me mbërë fjallë pavarësisht, a shupo, a i ka meritat më dhejnë, se të është në atë. Edhe po ikë në rrugës, në atë konë në ka zi një shqipë mërshëm, po s'kishë këtë futeshin. Edhe i thashtë Edi, i thashtë lajtë, se Edi e ka Edi e dëmirë, Edi. O lata shumë, që do bëjmë? Adi e thaj, së kërishim të vekin atë kohë, që futeshim në përto, këllamishtë, ke pasysh? Po. E duke im dhe vina, në bëri shiu, këpët shumë, në lakë, në bëri namë. Por, ty nuk të ndalon të asë i gjë për skuar të në najota. Po, jo, a e sështë, a e sështë, a e sështë, a e sështë, Po, ti ku jeton edhe, sa ko kishe pa e takuar në momentin që ajo do kërën të ndërhyrjen dhe ti duhet të shkoj e pa tjetër, se nuk shkove ndoshta dit për para, si kishe mësit? Jo, në në faktë, se si të tuash për arsye pune dhe aktiviteti, i ndam gjera si të tuash në atë... Një për dhe. Në atë kalimë situatë, si të tuash. Unë... Në të elbata aktivitetin, se kam aktivitetin bashkë në vlajnë. Po? Edhe i thash, Edi... Vlajnë, bajtë në mërë. Që të majtë e të mërë të kënëna, dhe pasaj motra, bajtë të babajnë në... Se motra jetë në Angli, dhe bajtë të babajnë në Shqipëri. Vitore. Vitore Lërës. Ndërkohë... Situash, në tre përmjet i ndam ato detyre tona, situash në këtime e mirë fjallës. Ndërkohë, nëna Kristina, dje ti që do të vinde sepse ti i thua një gjë edhe e dija që ti do të vije dhe do më takoje, do të ishe këtu afre. Ndje i djalin tënë sepse ju keni një mardhënje shumë të veçantë me njëri tjetërin. Ti thej që të dy djemë të tre fëmijët kanë bërë shumë për ty, por që me sa duket pak Ladi pak më shumë se tjerët.
Shiko, unë që të tre fëmijët i dua një lloj. Patjetër. Po për latin kam më shumë dobolesë, se kam të madhin, e kam vuajtur çik më shumë me kushte të vështira, edhe kur takoj latin, më rëqetet misht, më mbushet zëmbra plot me çfarë të thotë na Kristina. Po se nuk duam të emocionojmë akoma edhe më shumë. Po ju falenderoj juve shumë. Për intervistën, ju falenderoj shumë. Jeni të mrekullueshëm. Faleminderit shumë. Dhe kopse Zoti. Dhe Zoti më ka bërë diçka. Edhe dhe diçka do të thosha. Po. Unë jam i lumtur që kam lënë në krah dhe babain bashkë dhe do t'i japja një përshëndetje lartë në qiell për gjithë ato nëna që mohojnë dhe gjithë ata prindit që nuk i kemi. Bravo. E vërtet. Urat e bekim. Ndërko, Ladi, nga të rego pak për jetesën të ndë e larkë në nës. Ka ishën fort e letë, e vështirë, fillimet e tua, largimin nga Vlora. Unë në fakt në këtu në Itali e dhe asituash në një mënyrë shakaje. Isha me një shokun tim aty nga fshati im edhe, po situash, po shkojmë dragetet edhe ato... Mënet, ma mënet. Ma mënet që po ikmi në Itali, për në... Për shkëndesh këto në Europë. Edhe tip shaka e thash unë atje, se kështë e emri në kasërriot e thash, jo ti thash unë qabim, do këtë e në shpi, jo unë nuk këtë e në shpi, në shpi, thaj, situasi, në atë kohë si mbetojshim në gjallat dhe kërë, e pasis? Po. Edhe, në kohën që unë këtë e në bas, nuk e pash më, thash unë, ku vajti kërë ullën? Edhe a ishe futu posh, shasisht, së kamionit. Edhe zgjatë kohë këtë unë posh, po ishim në zaj, njëse dy vjeqë, situash, në thonjë za, edhe fëmi jo se ishëm në një moshë të është paka shumë. Po për në në fëmi, në të thëmë ndoshta. Po, edhe në atë ko futem në më poshë pasaj shasis, edhe futemi në Draget, aty pasaj zbesim në Otranto, nga Otranto pasaj vim të në Leqe me autobusa, ishëm bërë si i mekanikë në atë ko, se kush mbidele në atë ko, ishte situashtë... Po si mund të futesh, si mund të qojë rastësia të futesh poshtë kamionet? Pra, do më thënë, një vendim kaq spontan i marrë për diçka që nuk është kaq e zakonte, nuk është kaq e... Po, pa diskutim, është rrezikshme. Po, ishte momente dhe në atë kohë dhe në atë periudhë situash, nuk mendojsh fare vdekja. Po, sa minuta ose sa kohë ke qëndruar gjatë kalimit kufirit që ke qëndruar? Po, gjithë kohë, se ne futëm në darkë, një fjallë që vëra 6-5, në të janë në 93-shit. O, edhe ka beko eftot, pa tjetër. Sa orë për shumë? O, ishë ngritë, ishë komplet, me ishim situash me gjiboksa, ishim veshur trash situash, në ato ishë eftot në të periudhë, edhe... Dhe pasaj... Sa orë ka shkuar rruga? Se po insistoj të kjo pyetje, po dua realisht ati sa orë ke shëndruar dhe sa të është rezikuar jeta në ato... poshtë kamionit, nuk e tim duke të shpesh. Ne në fakt, si që futë me aty brana në fjallë në kërëm kontrolën e ata, mi fjallë është situash ata kamionistët zakonisht, edhe u futë brana në draketë kamioni, u parkequa, ne aty brana akoma, se nuk këpisin do të, se nuk nga do veje. Po. E dhe sa doli pasaj tjetën tjetër, mi fjallë në ndënjë, në aty në azuri gjumin në dark, aty me fjallë u qëtësua pak, se pak poshtë, situash, po gjithë në mëngjes pasaj, kur doli kamionin që për të marë rrugën e tja, kur e ashu, sa këllet doganë në i dhe më farë për shprejnë, shoferi situasht e fati jonë, të në fëtët e mija, që fëtët për me. Edhe në atë kohë situasht, shoferi më farë për shprejnë, bëri për bëndë e urinën, edhe ne ndonë pasaj situasht në atë mënyrë spontanje, shpejt, që frizua të rastë, jo? Shpëton situasht nga jo me fërë, se ndoshta kështë një kunde i të jo, nuk e dhije si ishte si rrugë, si utim. Po, pa të të pasaj kloj aventura ime pasaj në Leqe, u erën të disa shokërtan këtu në Leqe, u sëtëmonë pasaj, si jetë emigrantës, si shdo njëri. Po, pa tjetër, me sakrificat të mëdha, me sakrificat të mëdha, gjithë si... Pa tjetër, si shdo emigrantës, jemi këtu në... Mëndje në Vlorë, zemrë në Vlorën të ndë. Pa tjetër. Unë në fakt imi imiritu në fermër në bëfitore Vlorë, ku unë kam gjithë misin dhe familin në ati më të mregullushme në si historin time të jetës time. Ja njëzë më të mregullushme që unë kam
kaluar dhe njohur dhe kam shumë respekt për gjithçka që kam aty në atë fermentim të vogël. Patjetër. Dadi, na Kristina, faleminderit shumë që ishi sot me ne dhe faleminderit për gjitha emocionet që na dhuruat. Ju uroj gjithë të mira për juve, nuk e di ajo ndoshta ajo video kaloi kështu spontane, po sa e shikoj ta them kështu ndeshmërisht, nuk e di. Po që në atë video e përsëris prapë në atë video. Pavarësisht po e kam mirë të gjithë vllai vllaim, sa i ju gjend si vajzë në stime. Si djalë, si shokë, si gjithka, se do foshe, se nëna ime, në atë momente kishe nevoj për gjithka, dhe besoj se shdo nën aty që është në atë momente është shuaj të vështirë, ndihesh edhe në sikletë, ndihesh edhe se ishe, sa dojshë ishe djalë, edhe besoj se më kuptoni. Pa ti, ju urojmë gjithë të mira dhe shëndet. Të jesh mirë me shëndet edhe ta kesh zemrën plot gjithë. Ju urojmë gjithë të mira, ti bekoftë Zoti. Faleminderit. Jemi të mrekullueshëm. Ti bekoftë bekoftë Zoti. Urojmë gjithë të mira për juve dhe ju shumë faleminderit. Faleminderit juve. Ju urojmë të mira, mirëpafshim. Një urim për gjithë ata shqiptarët amerikan kudo që janë. Ti ruaj Zoti familjarisht. Bekime të kenë Zoti i madh dhe jetë dhe shëndet kudo që jeni. Patjetër. Patjetër. Faleminderit gjithë. Përshëndesim gjithë mirat. Pafshim. Ju falenderoj me gjithë zemrën. Me gjithë zemrën. Dorisa, faleminderit, jeni mrekullueshme. Dorisa po të gjen në regji. Ju mëna që u ka bër. Faleminderit. Ju mëna që u ka bër. Respekti për ty dhe Zoti bekoft. Zoti bekoft. Gjithë mirat. Faleminderit. Nga zemra ta. Ka lezet pra, aty është. Bukur është e gjitha. Okej, ikim publicitet se pas pak do të kemi sërish një tjetër histori fantastike. Filipinas.